Në rjet po bëhet nami, zbulohet lidhja që ka Luizi dhe Kiara me Edi Ramon dhe Lindon. Teksa historia e Luizi dhe Kiarës po imban të gjithë të rëmbyer, ne e po gërmojmë pak se e çfarë thon yjet për këtë kombinim. Luizi është shenja e gafores, një shenjë uji e cila shpesh konsiderohet si një nga më të ndjeshmet e zodiakut, ndërsa Kiara është një britësjap shenjtoke. Pavarësisht diferencave, astrologët thonë se gaforia dhe britësjapi janë dy të kundërta që përputhen plotësisht nëse ja dalin të kapërdzejnë diferencat mes tyre. Nga personat publik të njohur, një lidhje mashkull gafore dhe femër britësjap që ka funksionuar në mënyrën më perfekte të mundshme është ajo mes kryeministrit Edi Rama dhe bashkëshortes së tij Linda Rama, gruaja britësjap dhe buri gafore, një buri kujdesshëm dhe i besueshëm. Gafore shpesh qëllon të jetë një nga partnerët më të përshtatshëm në dashuri për një grua britësjap. Një femër britësjap është emocionalisht e qëndrueshme dhe shpesh mund të luajë partnerin e përsosur për një mashkull gafore që ka nevojë për qëndrueshmëri emocionale dhe siguri të thellë në një marrëdhënie. Të njohur si të ndryshëm në përbërjen e tyre mendore, ata arrin një akord të përsosur për shkak të mirësisë dhe dashurisë që i dhurojnë njëri tjetrit. Një burr gafore sjell atë ndjeshmëri shumë të kërkuar në jetën e një gruaje britësjap e cila ndonjëherë mund të lëkundet nga racionaliteti tepërt në jetë. Nga ana tjetër, një grua britësjap mund të luajë një ndikim qetësues në dobësitë emocionale që shpesh përfshin një burr të paqëndrueshëm gafore. Femra ideale për mashkullin e gafores. Kjo femër duhet të jetë shumë ndrydhëse, shtypse dhe as të demonstrojë se dëshiron një lidhje shumë të dëshiruar me mashkullin e kësaj shenje. Femra e ideale të di të pres me një qëndrim dashamirës. Kur dashuron, do të jetë ai që do të kërkojë, sepse këtë tip mashkulli pëlqen shumë t'i bën qefin dhe ta përkëdhelin si fëmijë. Gjithashtu, ajo duhet të tregohet e duruar me të. Mashkulli gafore pret shumë dashuri dhe ngrohtësi për të cilat ka nevojë të pafund, edhe pse s'do ta pranoj kur. Kur mendojmë çiftin Rama, atëherë japim të drejtë horoskopit, që nga martesa e tij me Lindon, kryeministri Edi Rama duket se ka gjetur partneren e fortë tek e cila merr edhe këshillat më të mira politike. Është emocionalisht e qëndrueshme dhe shpesh mund të luajë partnerin e përsosur për një mashkull gafore që ka nevojë për qëndrueshmëri emocionale.